Përshëndetje krejt edhe mirë se ardhët tek një video e re. Sot nuk kena me bo kurgjë gaming, po sot kena me bo unboxing. Do më pas një kujt gjotë që kena bo video. Kena me bo unboxing, do më telefonin tem të ri. Kështu që na tash shpejt shpejt të të pjesë se në të Neptune. Edhe në që me që një është telefoni. Do më telefoni as nuk është iPhone, as nuk është, do me thonë, ai se tjetër që e di, por është Redmi Note 15, besoj që po gjithë e dini. Edhe njerëz shpeshini, është bateria, është e ko 6000 mAh, e ko 108 megapiksel, që që na po bëjmë hapjen bashkë me juve. Se se që po duket, që, të rëmë që është Redmi. Edhe njerëz në botë që shumë kallëzuaj, është do të telefoni mirë. Edhe tash a veç shkena të besoj që shkena mbrapa tashta. Mund që njerëz që e pas kam një gjithë. Edhe që ku të kënë një kabel për adapter me USB-C që nëse e duket për i bires. E kena një fotrol telefonit, mund që na vje bashkë me telefon, që pe kam këtu. Edhe i kem dë farë letrash që besoj që po duken. Edhe na tash kështu veç pishtim që të pilojmë, a fotrollin e pelojmë ashtu të me ngjit në telefon. Telefoni njerëz e ka një design më të mirë, e ka edge, do me thonë është si i kthym, onash, është shumë i ndjeshëm. Që do mund tash në po të shtim të që në që të, besoj që po duket. Këtu njerëz e ka një fletë garancim, këtu se s'kena në hiq me e shirë, edhe të qërë në njerëz telefonin. Do mund që e këpi kallëzën të specifika, edhe 6000 donë këtu pauzova, këtu është mirë, është waterproof, do më thonë është rezistent ndaj ujit, e ko kamerën do mund pas, e ko shumë të mirë, e ko që procesor MediaTek Helio G100 Ultra, edhe është 6.77 inch, edhe e ko AMOLED, e ko display me pa ekran. Edhe që janë ata shumë të edhe të zira. Oh my God, shumë mirë. Shumë i mirë, po mbyll të një desta. Ko më kry punë shumë. Si pas ati njërit, 6 GB RAM na ka thonë, plus 2 do më mi get 8. Edhe RAM i ko 128, kështu që ko më na kry punë shumë. Edhe, mirë, është shumë e të. Oh my God. Se në të. Besoj që ju pëlqen, apo besoj që po duket mirë. Edhe shumë mirë. Do të thonë ta tash të dhezëm. Shimi njerëz pas pak. Edhe që në njerëz telefonin do me thonë, është që i ko qëto kamerat qështu, edhe që ku i shumë të që në njerëz ku i shumë qëto 100 që dhe sa të fokusuhet, s'po fokusuhet nese, edhe këtu që i shku në do me thonë, na tash vazhdojnë të qëte dhezëm, veç pak të lojna pak më largë, edhe vazhdojnë me në është pak. Që njerëz po vazhdojnë me ndezjen. Ok, që njerëz. Edhe u vez. Edhe do më thonë tash këna me bo me qitë telefon video. E nëse doni me po me se me cilin telefon ku m'bo video, as nuk u kon Samsung, as nuk u kon iPhone, u kon qësi telefoni me që u kon ma i vjetër. Edhe na tash kemi pas pak të marrë edhe të u kallëzoj telefon. Edhe njerëz, a jeni gati do me thonë me po telefonin tem të vjetër? Edhe 3, 2, 1. Qene njerëz telefoni i vjetër. Do më thonë është edhe ky është Redmi, është ky është Redmi Note 11. Edhe ky i mirë u kon, amo kohëve të fundit njerëz që kanë nisë me një prish, edhe më bëj shumë llak video shumë. Edhe njerëz e kom qesh telefon. E ku ka i shkrim se e kom formatizu edhe e këna lënë si telefon rezerv. Edhe njerëz ky qysh po shit e procesorin e ka shumë të fort. Kështu që njerëz që ku kon telefoni i ri, i vjetër më fal, edhe që në njerëz dallimi do më thonë mes telefonit të ri edhe të vjetër, që. Edhe njerëz që ky është telefoni i ri, do më thonë. Kogja i mirë po duket. Edhe tash i kom do më e prita videon i qita këtë me sim korta me kësi sene shkrej. Më thonë në shpak, edhe që. Tash e kom bo me gisht njerëz të me qelë, edhe është super. Edhe njerëz, ma merr mendja se ju ka pëlqyer kjo video, mos harroni me bo like, share, comment dhe subscribe. Shihemi herave tjera, tung tung shqipe.